sërin para arse të dreka është gati, unjohu me familjen Sula dhe ambisën e shtëpis zonja Dorina. Sa kohë dhe rëndësi jep një pjesë zgatimin shtëpi për familjen tuaj? Jap aj sa duhet, sepse nuk kam dhe shumë kohë, sepse jam më shumë në punë. Po, e rëndësishme është shtëpia familjarët nuk rinë pa drekë, sidomos dreka është gjëja kryesore që unë gatuaj. Kjo familje është e përbërë nga 4 pjestarë, Dorina, dy fëmijët e saj, Saidor dhe Ester dhe bashkëshorti zoti Sajmir. Kjo sahadë e jeshile ishte fantastike, shumë e mirë. Me zi po presë fillojmë të bëjmë gatimin. Gatime, qa përqenë më shumë familja? Më tepër përqenë gatime tradicionale, po gjela me bamje është me preferuara ime. Edhe tava kosit me mishingji. Tava kosit me mishingji? Recita është... Dëna të regoj goca recitën, po dëna majnë qecët? Po. Ta të regojnë goca e ka specialitet edhe është shumë e veçante dhe në shije. Qa përbërë si shka? Atëre ka patligjanin. Po pra, melanzane, parmigiano, është një recetë italiane. Jo, po ajo është kërësoria që... që është, ka djathin ka qkaval, ka salcën, ka proshut pule. Ato shtrohen me feta edhe shtrohen, bravo, me feta të gjdo shtres. Edhe patë si pas vlerësimeve që ata dhanë për pjatat, shef Mirsadi te kaloi pritshmëritë e tyre. I u proshutën, po, e bon me 2-3 shtresa, dhe pasaj qatë hashë. Qatë i hashë, e është një recetë shumë e mirë. Po. Në këtë shtëpi, shef Mirsadi arriti të shkëmbente receta dhe shumë mjohuri të tjera rreth kulinarisë, teknika dhe shije të reja të cilat shpresoj që do t'ju shërbejnë edhe ju. Kjo ishte Dreka është gati në familjen Sula, një tryezë familjare që jo vetëm mori, por edhe na la një shije shumë të mirë. Darkën përgjithsisht, atëherë mblidhemi të gjithë që kanë të tërë. Shumë mirë. Në mendimin tim, pushimi është shumë mirë, nuk ishte asnjë shumë as më pak krit dhe meriton 5 yje. Faleminderit shumë. Ndoqët për mbledhjen e serisë së kaluar të Dreka është gati. E tani ju përshëndes zyrtarisht për këtë javë. Sot do të gatuaj me zonjën Suzana, e cila jeton vetëm dhe së bashku me shef Mirsadin do të përgatisim një tavë tepër të shijshme, të thjeshtë në gatim e mbi të gjitha shumë ekonomike. Shëndetje, juftoj të ndiqni emisionin Dreka është gati në ekranin e ABC. Edhe këtë të diel do të jeni në shoqërinë e shef Mirsad Taganit dhe gatimeve të tij tepër të shijshme, të shëndetshme e mbi të gjitha me kosto të ulët. Le të takohemi më një herë me shefin. Përshëndetje, unë jam shef Mirsad Tagani dhe ju po ndiqni Dreka është gati. Ushqimi nuk është vetëm një faktor i rëndësishëm në shëndetin tonë. Një pjatë e gatuar mirë
të dhuron kënaqësi gjatë përgatitjes së saj, gjithashtu dhe kur e shijon atë. Në këtë emision ndërthuret cilësia, shija dhe mbi të gjitha, kohë se ulet në një pjatë të vetme. Sot jemi në Adhijas, pranë zonjës Suzana, e cila jeton vetëm. Ne do nisim më një herë për ta takuar dhe për t'ju futur punës. Sot do të vizitojmë shtëpinë e zonjës Suzana Radane. Zonja Suzana është 70 vjeç dhe prej 15 vitesh tashmë është në pension. Ajo ka dy fëmijë, të cilët jetojnë jashtë Shqipërisë. Në shtëpi sot na pret zonja Suzana. Le të shkojmë. Shef Mirsad Tagani, 37 vjeç, me një eksperiencë 16 vjeçare si kushinier, ai ka arritur të ushqejë klientët e tij me kulinarinë më të përzgjedhur nga e gjithë bota. Që nga viti 2004, ai ka punuar dhe ka lënë shenjën e tij në restorante dhe resortet më të mira në disa nga qytetet e Shqipërisë. Shef Mirsadi e pranoi me kënaqësi ftesën për të qenë pjesë e emisionit Dreka është gati, pasi edhe ai vetë ka pasion të gatuaj për familjen e tij. Ja ku e erdhëm poshtë shtëpisë së zonjës Suzana. Pas pak do të rrokasim në derën e saj dhe më njëherë do dalim të bëjmë pazarin bashkë me zonjën. Përshëndetje zonja Suzana. Emisioni Dreka është gati ka përzgjedhur ju për recetën sot. Faleminderit shumë, jam Suzana Radane. Mirë se u gjetën. Ende, mirë se erdhën, urdhëroni. Zoj? Urdhëroni. Mirë se të gjetën. Ne do të mirë se erdhë, do. Mirë se u gjetën, faleminderit. E bën me grusht. Ne jemi kemi shumë grusht. Si keni qenë? Mirë. Jeni do? Mirë, ne përgjithësi mirë. E kaluam me çik shupo. Mirë, pa probleme. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë? Mirë, mirë, kalojmë çdo ditë. Si ja kaloni ditën, zonja Suzana? Mirë, si pleshni, themi. Sa angazhoni me gatimin gjatë ditës? Unë jam vetëm në përgjithësi. Jam tiranëse. Rafërsishke, nga gjithë e tiranës vanë. Tradicionale, tiranëse. Ata. Kush janë pjatët më të preferume? Unë faktët përgjithë. Vërgesën, me gjizë dhe me speca. Vërgesën me gjizë. Edhe patën gjane, se si të një manë bërdi. Pasatet e tjerë, jo patate me mishë, jo këshu, të përgjishme. Po, këto ka vërgesa dhe ka patën gjane, të jam i t'i më... Shumë mirë. Fëmijë të tua jetoj një ashtë? Po, kam një djallë dhe një vajzë. E jeti pashë. Këtë djallën e kam në Itali, Milano. Ka 23 vjetë që ka ikur, ka 2 fëmijë. E quna, kotën e kam në Selanik në Greqi. Cila është fjata që i mungon fëmijëve të tuaj nga dora jote? Të shë nuk mund të them anë njën e tjetër, po që të dy. Fjata që kur i ke gatuar në moshë tyre, fjata që kanë preferuar më shumë? Jo, ata nuk kanë ajo të preferencë që të duhen. Nuk kanë, edhe bukën me gjizë, me vojë që kullini, me qep njom, e hanë... Në anë, thjesht duhet e gatuar nga anë jote, që shë gjojë për qenë? Unë i pyrsin, si, qa doni, du pa dhe gjanë ato në ato, ose të vërgesi. Të dy atashën janë më të afrushme nga ne. Shumë, shumë. Keni menduar që du gatuajmë sot për drekë? Më zotë, për momente s'ke s'ka menu asgjë, po... S'ka gjo, e ka menu unë... Po se ke bërë ty në menu të mirë. Të bëjmë një menu të mirë sot, të bëjmë një peshk në furë me perime dhe një salatë. Atëherë, mos humbim kohë, më një herë dalim dhe bëjmë pazarin. Okej, të qëras me Amika dhe Melo dhe dalim. Po, faleminderit. Shumë faleminderit, atëherë po provojmë gjatë rrugës që mos të humbim kohë, bëjmë dhe pazarin për recetën. Okej. Shefi dhe Suzana u nisën më njëherë drejt pazarit për të blerë produktet dhe recetën e sotme. Kemi larg pazarin nga këtu? Jo, më larg këtu, se kemi rrugën.
Kemi edhe këtu dhe këllë profesionet. Me që marrë peshku në kemi atë, marrë dhe ato dhe vim direkt pasaj. Shumë mirë. Prej sa vitesh keni dalë në pension? Kam 15 ditë, afërsisht. Kush ka qenë profesioni jo të para se të diqit në pension? Nuk kam ka. Apo në fabrikë qelqit, atë punëtore, në qelq. Pas dhe dole pension, pas u futa kërke klani. Sa dhe? Kam 10 vjetë kërke klani. Jam punëtore klanit. Punëtore, publik se talë për shaka. Pazarin e bën çdo ditë, e bën njërën 3-4 ditë, si e bën pazarin me që e vetëm shpi? E bën jetë 2-3 ditë. Jënë 2-3 ditë me ato perime, ato produkte që duhen. Ja, rezervatet. Ka qenë punë e vështira jo që ke kaluar në fabrikë? Po, në qeshë po shumë e vështirë. Ishe me temperaturë 1700 gradë, që bo që shishe, kavanoza. Për sa vite që keni punu atë? 27 vjetë. 27 vite? 27 vjetë me temperaturë të lartë. Rënda faktu, dola me putë të letë, dola se operova o qaveshke, edhe ka punu me punë. Ato vitet e pare me punë për shqësie. Pastaj, me shu. Temperaturët e larta që kishin punë, ju shaktoshin probleme që ndedin? Përdo? Temperaturët e larta që kishit gjatë kohës që punonin? Dhe, edhe ujti ishte gjithë rënë. Në kohë në 66, me viti 66, ujti pazesisht, gjatë do, për shumë. Vëshirë si dhe se kohë? Shumë vetë usë nga ujti që më bon gura, për mërë gura. Zonë Suzana, a shifin do i ndryshim të perime që janë përdorë atëherë dhe perime që përdorim nësët? Atëherë ishi bio. Atëherë ishi bio, ishi kështë e mërëshe. E këpucë e këshu dhe ishi të mirë. Ke nostalgji për atë kohë që ti kemi ato perime, ato të fresa? Atëherë ishi të mirë, ato të ashi... Ashi të hanë, hanë, mo. E shi këshu të këto bio, bio, po. Nuk po kuptohen, e janë bio, po jo. Meri domate deli dysh. Meri patate deli sh. Me gjithë atë e përgjithësi e mirë në domonë. Më në është i zjedhësh ma atë eksperiencë që kjerë. Qështë e njofë të bëqëra, qështë. Da, shumë mirë është. Ti djalimi nga je? Unë jam nga Shkodra. E me Shkodra letë, që Shkodra letë. I me artu, fiju, me që ta i bëmë. Po, jam i martuar, kam dy kalamaj. Tërën të janë, të kesh jetë. Falemderit. Ari këtë për i shkotën? Jo, ja, jetoj në Tiranë. Jetoj në Tiranë. Tiranë nuk ka, kushtë tuk e vje. Me Tiranë që vje arrive. Në pa që e, po në përgjusi edhe shkota. Po në ka po të shfirë gjithë manë. Shumë e më. Kanë tradita që i lidhë me janë tjetë në Tiranë dhe me Shkodrë. Ka, edhe Shkodrë ka dhe më të më. Ka ca sa tradita të vjetra që ka. Shumë. Ka, në përgjusi mirë. Keni qeni, keni vizituar kalamajt atje, ku jetoj në Itali dhe në Greqi? Po, ka, kam leti 20 vjetën. Ke jetua në? Po. Dhe i rikëthy mas sa viteve prap jetosh tu? Mas 20 vjetësh, e rrëta mas u futa dherë ke klami. Se dhe jo, po, Italisë, po. Nuk është ka, pas ka qenë për të vizituar kalamajt? Po, jo, ishe dhe ato, ishe dhe dhe. Po që ka punu në familjen brëndë. Të marrë të këtë dyqani. Po, të dyqani peshkët, të zgjedhin dhe peshkën me kujdes. Shalom në i peshku mirë. Përshëndetje, si kalove? Përshëndetje. E një lo, si për ju shkën punën? Ne du në marrim peshk, po kisha da që fësa ka një peshk tonit freskët. Po shof troftu. Kjo troftë a kujdesh, nga vjen? Ajo nga gjithë kapë. Asamë në. Atje do marrim dy trofta, do bëj një tavë me troft. Bra, do ta. E pesho dy trofta. Do na shajm kështu. Faleminderit. Do bëj një tavë me trofta. Faleminderit. A mund ta pastroni këtu? Pastaj do ta fot vogël. Shef Mirsadi dhe zonja Suzana përzgjodhën peshqit për tavën që do të gatuajnë. Tani, dyshja jonë do të shkojnë në tregun e fruta perimeve, ku do të blejnë perimet e nevojshme për tavën dhe salatën që do të servirin në tryez. Marrën edhe pak perime, pastaj edhe për salatën e salatën që ketë fresa, të zgjedhim te tregu,
Dhe me një herë fillojmë direkt me gatimin. A që të gatshme e kribit lartë pasturme? Sa e lutër këta të një? Po pra. Hitë shumë, në arroba që ishte këtu, hitë bëni. Se ka qenë ati e këpë cep, ati edhe pasaj është kardë. Pa ne e kështë arru. Ne tonë edhe këto dy probleme, u botu. Më furë dhe kam të të para furë. Dali shumë bja në furë. A një shije shumë bja. Sa kushtoni rrugë? Faleminderit punë të marrë, mirë pas. Gjithë të mirë. Ja ku e gërdëm dhe tek tregu, si e ka luat, e një lo? Ne kemi nevojnë marim pak gjëra, pak domate, kastravec. Marim ca domate, dhe na duen edhe për peshkun, por edhe për pak salat. Leja. Hudra, ke hudra të njoma? Që në falit edhe thata, s'ka problem, thata. Unë s'kam për kanë tjerë. Pëshoj edhe këte? A duhet edhe pak salat jeshile? Salat jeshile për të një latë. Pa. Ke salat jeshile, zoj edhe? Pa, kemi. A duhet pak, një tuf. A karota të në marrë? Jo, nuk të morë në karota, dhe bëjmë vetë me domate, edhe hudra, vaj udhiri, edhe limon. A duhet edhe një kokrë limon të tutëm. Na e të pjekë, mishtive. Ska problem, ja. Falim dhe. Shoni pak dhe të salatë. Edhe një thelbi hudër dhëtëm, që se keni mundësi. Meri hudër atje. Po. Përim dhe, sa i du të rohën? Përdo. Shumë faleminderit. Faleminderit, punë të marrë. Mirë pash. Ti më jonë zoj? Mësë i manë ju? A shka që mësë i manë? I më bëjo. Me zipo presë të gatuaj të drekë. Një knajsi shumë të madhe. Pasi i blenë të gjithë përbërësit, shefi dhe Suzana do të shkojnë në shtëpi dhe do të fillojnë përgatitjet e drekës. Ja, erdo me pranë shpis. Ja, ku erdo me në shpi. Pasi më të vajtër. Ti vendosim dhe tavolina produktet dhe me njëherë të fillojmë me gatimin. Po para se të fillojmë me gatimin, ne do marrim për parset. I kemi me logën e emisionit. Ta e që do unë gjakedhen, që të punojmë pak me lirëshëm. E sësa, të da e ledhe i përkutia. Ma tjerë, mos humim kohë, me njëherë t'i futemi punës. Do fillojmë me salatën,
Do lajmë salatën e shile, lajmë pak domaten. Atëherë gjatë kohës që po lanë salatët dhe domatët dhe kastravecin, ti lanë domatën, salatën e shile dhe kastravecin, unë parfroj pak tavolinën, që ta kemi dhe më kollaj kur të fillojmë me përgatitjet. Te mund të filloni me lajën në tyre. Me marrë të lajën. Po. Kemi dhe limonin. Kemi dhe hudrën që të na duhet të prejmë imet të përdorim të tava, peshkut. Në kopë nëzirë peshkut, në? Peshku ishte shumë, shumë i freskët. Dhe do na dalë një tavë shumë e mirë. Kemi gati të pastruar. Pastruar ku ti? Se fikën pampa neve dhe shala ne. Sa për të shkla pak duhen, sa adhe në shile dhe të lajmë pak më mirë, më ujtë rrjedhë shumë të mirë, që mos kemi problemin e dherave. Duhet dhe një thik. Ja, u kemi në thikën. Po filloj me hudrën të i bëj gati. Shef Mirsadi nisi me njëherë të ndjek hapat e recetës që do të gatuaj për sot. Ai filloj me hudrat të cila do t'i përdor në tavën e peshkut. Jo, s'ka qëzi. Të pastrojmë pak hudra, të bëjmë gati për peshkun, dhe i prejmë imet. Dhe the gjatë kohë që përbonim pazarin që ishe angazhuar për thuj se gjithë ditën me punë. Ju dilë të kohë për gatimet atje? Të kështë edhe burë që më di monte. Aje e të më në vëshë këshu si për gjithë. Fakta e hatë peshku shumë më dhe. Në rruka Vaska ka qenë një dyqan që si të peshë për ditë. Edhe shkete dilë të kërë nga puna si të peshë. Si dhe që e plitë si të rallën atje dhe. E kështë më të përdosh për peshku sa gjellën. Se edhe cik e prita atë atrakinë e shkret, edhe gara kja i ku. Dhe me peshkon shkonde. Edhe kështu që, jo, bine, në përgjithësi ka ato që... Sa ko keni që keni humër bashortin të uaj? 23 vjetë. Kështu që atë të jo keni që të veqet, po doli rakia me helme metalikë. Si një njërë me bashordin? Me shkesi, se si temi në Tiranë, se shkesi një rraqe rraqe. Sa mirë nusë për të rraqe dhe... Me gjithë atë në përgjithësi mija. Se si të ato. Kishë një farë diferencë e moshëm atë. Po, në, hajë, shtymë. Se si gjithë martesat me shkesë, merë me mesë si kalohë. Ka që nga të mirë ka atë. E shkete i piti që krakine dhe... Qarë ju mungën më shumë nga bashorti juaj? Vetëm ja. Ka që jam e vetëm, e ndje shumë. A thëshë, e them ka i rashu si cishte, dhe tishte. Po, që për jetë a i ka këto. Që të thëshë. A ndje një mungesin e fmive? Si, e ndje. Ma munges apo... Mungesën, mungesën e fëmijëve, a ndjeni mungesën e fëmijëve? Në kohë, në të kohë ndje shumë. Qa keni gatuar më shumë për ta? Kush ka qenë... Për fëmijët, gjithë me patate, me bizele, shu. Kanë marrë ato nga gatimet tuja? Ja, ato që ja, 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 ja. Asi nga gatimet tuja? Burri po. Me, në ndërnyte dhe shpeshe ka. Lere, lere, se po, lere, lere, se po, lere, lere, se po. Burri po, fëmijët jo, asi nje. Tjerë nga gatimet tuja, s'pas kënë manë shumë kalamajt, vetëm ja. Pasën prit momenti për të shiur ata që ke gatuar ti. Shë, pak, e më shumë gatun të ajse, ka që ishe me tre tur në fillim, në bëndëm për, pasa dhe unë avasha avasha morë në dorë me të gatimin. Shumë, atjerë, peshkën e kemi gati, kemi bëllë dhe hudrën, do i bëjmë pak, do i qajnë pak, atë duhet vetëm pak kryp, limonin, do i bëjmë një vik tu, do marrin dhe marrinimin më mirë.
hudra do e edhim, domatet e prera dhe pak vaj ulliri. Hedhim hudrat. Hedhim hudrat. Një mu pak me domatet, lutem. Dy nga të domatet. Vendon si aty. Hem edhe limonin. Tek vijet aty kur e kemi prej, të vendosim edhe limonin. Që ta marrin shijen më mirë. Limonit. Na duhet pak krip vaj ullirit. Domatet dhe hedhim me feta. Kërë tjetër? Domatet na duhen pak krip dhe vaj ulliri, asi gjë tjetër. Do i shtojmë dhe pak ujë, që gjatë kohës që të piqet në furrë, mos ta ngjisi. Pak ujë i duhet, qoftë ke mundësi pak ujë ngrohtë qoftë ka. Pak që ta marrim një marinimin, përveç sa i do jetë edhe uji që do ja ulja të kripën në momentin që do shtojmë të tava. Në ke bërë më... E ja, se kur të hedhim ujin... Ta, ta qaj me lot, temin e në të rëndësit. Shur. Ta një peshkën e kemi gati, vetëm ta vendosim furë. Do e lejmë për 20 minuta me 200 gradë. Me 20 minuta, me 180 gradë? Me 200 gradë do e lejmë. Me 200 gradë, po. Shefi përfundoj përgatitjen e tavës së peshkut. Atëherë dhe peshku në futëm furë, do presim 20 minuta sa të përgatitet peshku. Gjatë kohë që të bëhet peshku gati, merrim me salatën. Salatën. Salatën e shile kemi të lame. A duhet një thikë, apo kemi dhe thikën të mrapa. Fillojmë me domatën. Peshku po fillon lëshon aromën e vetë. Ka një aromë shumë mirë, kur piqet në furë. Edhe hudra do japi shijesh, presoj që ti. Ora jep gjithë mund çdo shije, çdo gjell e jep. Nuk kemi gatim pa hudrën dhe pa çepën, sidomos dhe hudrën, që është shumë kryesore, shije që ajo jep. Me ordra me limon e janë më Salatën do e kemi thjesht. Salata që ne i përdorim gjithmonë në drekat tona. Edhe dhe salatën e shile. Ta marinojmë pak me limon, e përdojë limonin të marinimi salatës? Unë edhe ufla në bardhë, e përdojë jashtë masë. Shumë një është edhe ufla. Se po të kishin pak ufla, dhe ishte shumë një të përdojën të shi të salatën. Po. Adhjer, sot përshkon shumë një dita. Faktikisht po një, po kam një nostalgji, po më kujtohet gjyshja ime. Gjatë kohës që po gatuj me zonjen, po m'jepi nostalgji për gjyshen. Do është asot do ndjeva pak i kompletuar, më duke si kur gatuar për gjyshen time, se nuk arrita kur ta bëja këtë gjë, sepse ajo e ndjera iku nga jeta shumë shpet. Ja, atë e ufull dhe. E pasin atë ufull dhe njëra në aromë fort. Me ufull dhe me majdanoze, me kopër, me gjithë vë. Vaj në ulliri, që është shumë rëndësishëm në përdorimin e salatave. Utullën, që të ne japi një shije shumë të mirë. Kështë është mirë, ufla apo limoni në lojfë, të shije më të mirë? Për mu është utulla. Përdorim e ufla mollës, a. Ose dhe ajo e rushit. E onë të bardëm, të mollën për... Molla është shumë e mirë. Përdorim. Për e kështë e kushit të rallë dhe... Kemi gati dhe salatën e marinuar. Ati e qëjmë në përvene to që në kanë gjelës dhe i përdorim prapë. Ta nuk duen ma? Jo, ata nuk duen ma. Salata është gati.
Atëherë salatën e kemi gati, po presim sa të bëhet dhe peshkun në furrë, në kohë që aroma saj nuk po na lë rahat, duke po na ngacmon që tani para. Ne dolëm me kuzhinierin, sot nisëm, blem ato gjërat, blem peshkun, pastaj blem zavatet, domate, trangu, dhe avash avash erdhëm në shtëpi, rilam peshkun, e pastroj kuzhinieri për qef vet. Po sa e futet në furrë, shlove një aromë shumë shumë të mirë. Tash e presim kur ta hajmë. Sallatën e kemi bërë gati, pastaj na e pije bastasat, si të thonë. Po lushi durët nga kuzhinieri se gatoi shumë shumë bukur. Atëherë fillojmë edhe me shtrimin e tavolinës. Ta bëjmë gati edhe tavolinën, ta shtojmë pak më para. A duhen dy pjata, thika dhe pyry, për shtrimin e saj. Ja, pjatat e ke këto të dy soj, kjo është në natë. Thika dhe pyry. Ato pecetat që të kemi në tavolinë. A shi që janë vetëm, edhe shumë nuk e kam të rëndësishme me të drejtën, se vetëm tem majte e shty sot një ditë. Po përgjithët ergatim e po njërë, dy ditë që bëjë kërë ergatim. Se do të hajë njëri, se do që gjellë i lukë do. Po zakonisht njërë dy ditë gatuj për dy ditë. Atëja, vendosim edhe karriget. Falë pak, zërë. Atëja, kemi gati dhe tavolinën. Duhet presim sa të kemi peshkun gati që ta shirojmë sa më shpejt. Aromën. Aromën e ka shumë mirë. Që dhe mos e hudra e ka dhonë një shije shumë mirë. Duke dhe në aromën e saj gjatë tjekës. Aromë speciale. Atëherë peshkën e kemi gati, po e cilë nga fura. Se sa cilët peshkën të edhe po djerë pijet. Ok, dekur. Rego. Edhe peshku është gati për të ngrënë, mbetet vetëm të serviret në tavolinë. Të më sa di gjëtë djale. Aroma që kalë shumë peshku. Hajde, aroma, hajde. Ka dalë shumë shumë. Ta të umë dora për zote ke po, e ke qa. Tani mund themi me plot kuptimin e fjallës që dreken e kemi gati. Të ulimi të shiojmë atë. Oke. Urdo. Atër peshën dhe të pastrojun, dhe të asjet vetëm pjesët e filetës të pjata. Aromën e ka, ajo hudra. Ka do një shije shumë shumë mirë dhe peshku i freskët. Ta nxjerrim nga pjesa lëkurës. Peshkun që ka pjek shumë shumë mirë. Speciale. Dhe aromën e ka fantastike. Shumë shumë. Edhe peshku në gigati, shërbej dhe pak salat. Në më në kuzhinieri mirë. Je bëf mirë, ta provojmë një herë, se mos nosha ka nevojë për pak kri, pak... Ti shërbej dhe pak vedes. Pak salat. Dhe shtu dhe peshkun. Trofta mu më pëlqen shumë, ka një aromë shumë të mirë. Shkon shumë me gatimin e hudrës, fakt, dhe limonit gjitha shumë. Atëherë, mirë si ju gjetën. Të mi se erdhe, lushtë të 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 drega, zuar. Të rrë shëndet familjes. Gjithashtu, gjithashtu dhe ty. Më në fund, shefi dhe Suzana do të shijojnë drekën e gatuar sot me shumë dashuri nga Mirsadi. Aromën e pasa shumë të mirë. Freskia peshkut. I që kryp kërë ka dhe se unë... Ka dash kryp me shumë o me pak? Kryp. Kryp, për mua. Po?
Edhe pak. Pak më shumë krip. Më mirë të hedhim pak se sa shumë. Kur ka nevojë ja shtojm, por kur ka shumë s'ja heqim dot. Shumë. Pas harroa limonin. Ti the që e përdor shumë limonin, sidomos atë peshku shkon. Edhe këto domatet kanë marrë një shije shumë të mirë me hudrën dhe vajin e ullirit. Ja bër. Shumë e mirë ka dalë. Aromën e paskat mirë. Nuk ka dhe shumë produkte mrena. Pra ka shijen e domates, vajit ullirit, limonit dhe hudrën. Urdhë i ka dhe një shijet mirë urdhën edhe limonit. Faktikisht nuk ka peshk dhe tau peshku që ka tuhet pa hudrën mrena. Kjo receta e peshkët i shumë menu e mirë. E psova, do japë edhe shoqërive, shoqërive të mia, se është e rregullueshme. Jap edhe shoqërave këtë mënyrë që e bëri kuzhinieri. Gjatë kohës që po shijoje, po më flisë shumë mirë për gatimin, si ka ardhur gatimi, shijen që ka. Tash ju ndu vlerësimin me yje nga 1 deri në 5 yje, po të vërtetën. Të vërtetën, unë të vërtetën do të them, se gatim shumë e më rekogullëshën. Nuk ka asë një munges, ka nevoj për pak kryp, ka nevoj pak... Pak kryp, thashën, për mua, të tjerë... A tjerë vlerësimi në yje po bika dherin 4, sepse nuk ka shumë kryp, dhe nështë e ullë një yllë pjesë e... E, në vartë e kushë shë... E krypës. Për vlerësimin, ty fmi kam. Mos e ze fmi, të lukë shë durë... Të falenderoj. A ka më të për sa yllë? Të falenderoj, është një knajsi. Shumë për mua, jo se të... Po që po të lafdre se e këtu. Po është... Tamam... Shije e mërgullushme. A që në baruam, u knaqem i shumë... I gatim shumë i mirë. Pres që të boni edhe erë tjera. Që shumë i këta i lupë që durët... Kuzhinierit... E të avi edhe erë tjera. Dojnë Suzana, të falenderoj që më hape derën. Ishte një drek shumë e mirë, unë ndjeva shumë mirë sot. Kalova një ditë shumë të këndshme. Dreka shkojnë shumë mirë, zollën produktet më të mira, sot bëmë një tau peshku dhe doli shumë fantastike, kishte një aromë shumë të mirë, dhe tani, pas drekës, të pres laj pjatat. Të falenderoj, por në kam një proces, gjatë kohës që ne gatuajmë, shojmë dhe dreken, është procesi ku ne do lajmë pjatat. Dhe sot do laj unë me shumë knajsi pjatat dhe të nxeret, të tavën që ne, ja, është një knajsi, do t'i laj unë pjatat. Mi t'ile ti më t'kejt dhe shirë dhe është ajo e jotja, po unë, që të bëj vetim jo? Ja, sot kam ardë gatuaj, të shërbej dhe t'i lej gjonët si që kam gjetë. Të falenderoj. Pasi shijuan drekën, shef Mirsadi kongulit të lante enët me të cilat drekuan pak më parë. Kjo ishte dreka është gati për këtë javë.
Sot u njohu me zonjën Suzana, e cila ndihmoi shefin në përgatitjen e recetës. Ju ftoj të na ndiqni javën e ardhshme me një tjetër familje dhe një tjetër recetë të shëndetshme e tejet ekonomike për buxhetin tuaj. Deri atëherë, ushqehuni shëndetshëm dhe miru pafshim.